Një dit pas vizitës në Malin e Shpirag, ku monitoroj shpimet në kërkim të naftës, Kryeministri Rama doli para medjave shpres plot se në Shqipëri po afron një epok ndryshe. Në kratë të zvëns Kryeministres Baluku, kreu i qeveris deklaroj gjetjen e arit të zi. Përgativjen për testin, i cili do të filloj në tetor, dhe rezultatet e testit bazohen në ndjekjen e qëndrushmëris së fluksit që del mbi sipërfaqe. Madje naftën dhe gazin e cilësoi të cilësisë më të mirë. Sipas analizave të bëra në laboratorin e Hollandës, nafta e zbuluar në zonën e Shpiragut është një naftë e të njëjtës cilësi me naftën premium të Arabisë Saudite. Pas testimit, do të nisin dhe investimet që shkojnë në një vlerë rreth 7 miliard euro. Investimi i parashikuar dhe projekti që do të realizohet nga kompania NIST me 3 miliard euro dhe projekcioni është që deri në përfundim të gjithë infrastrukturës nevojshme pasi do të filloj puna për një sër shpimesh për të krijuar gjithë kompleksin e nevojshëm për nxjerrjen e kësaj pasurie është 7 miliard euro. Për shkak të fluksit të ardhurave që do të krijohen nga zbulimi karburantit në Shpirag, qeveria do të krijojë një fond të posaçëm për ta rishpërndarë në kategori të ndryshme.